Në vijimësi të fushatës kombëtare të leximit organizuar nga Ministria e Kulturës, nisma takohemi për një libër zbritje edhe në qytetin e Pogradecit. Në këtë kuadër, në shtëpinë e miqve u organizuan dy aktivitete mbreslënëse. I pari në fokus kishte krijimtarinë letrare të Mitrushit dhe Lazgushit, në prezencën e vajzës së Kutelit, Atalanta Pasko, dhe takimi i dytë u përqendrua te krijimtaria e poetëve të rinj në Pogradec. Unë mendoj se kjo është një fushatë kombëtare dhe unë jam shumë e gëzuar që Pogradeci u bë pjesë e kësaj fushate dhe spikati me aktivitetet që janë zhvilluar deri sot, po zhvillohen të shtëpinë e miqve sot e nesër, te fonoteka apo dhe me gjimnazet në bibliotekën e qytetit. Mendoj që leximi është pjesë e muajit të artit dhe të kulturës, por pjesa intelektuale, ajo që diskuton në lidhje me këtë lexim, ka një detyrë mendoj unë më të rëndësishme, jo vetëm në Pogradec, por në të gjithë Shqipërinë, në aspektin social. Po, mendoj që mesazhi im në këtë fushatë leximi ka të bëjë me ata njerëz që kanë librin si pjesë të jetës të tyre dhe kam për detyrë të shoqërisë shqiptare për ta shpërndarë atë në të gjithë shtresat e tjera, të cilat e kanë të nevojshme këtë kulturë dhe edukat për të bërë një popull akoma më i mirë dhe akoma më ardhshës, akoma më i ditur. Takohemi për një libër, synon miq të vjetër e të rinj në kafene, teatro, librari, biblioteka, shkolla e parë, për të rrëfyer historitë që na kanë formuar dhe frymzuar, historitë të trilluara që na ndriçojnë mendjen dhe realitetin e përditshëm. Leximi i librave është in primis kënaqësi dhe kënaqësia nuk ka nevojë për detyrim. Ndaj dhe në fushatën për nxitje të leximit e nisim me dëshirën për t'ju sjellë në vëmendje brezave të rinj kënaqësinë e të lexuarit libra. Kjo nismë u mundësua në qytetin tonë edhe nga Ministria e Arsimit, Bashkia Tiranë dhe Drejtoria e Monumenteve të Kulturës në Korçë.